Arritja tjetër është shtyrja e mandatit të organeve të vettingut. Tashmë dihet që procesi i vettingut do të mbyllet në vitin 2024 dhe këtu gjej rastin të falenderoj edhe opozitën për votën që dha në parlament, sepse shtyrja e mandatit të organeve të vettingut nuk do të ishte bërë mundur edhe pa votat e opozitës, sepse kërkonte një shumicë të cilësuar. Do të jetë një proces që do të mbyllet në vitin 2024 dhe paralelisht me mbylljen e procesit vettingut, sfida jona për vitin 2023 dhe vitet në vazhdim do të ngelet plotësimi i vakancave që rezultojnë në sistemin gjyqësor për shkak të largimeve të prokurorëve dhe gjyqtarëve nga procesi i vettingut.